Ti dojet Krisje me tamo šu se dešava. Ajde pa mishin ote. Gju nazat që mbodhi është gjë e fundit me blerë që kisha. Tani ka filluar vjet derë më derë. Da dhja ku është, shkoja e denoncoja vetë. Ma? Këtë puzve? Ja, o që da. Ja, po si pas ka apë gjitha, Gjesi. Është ajo kutia e puzve që i kishta e si... Kjo? Kjo ishte shumë që sharake, Gjesi. Oha, u shkriva, shumë që sharake. Iki. Dhe bërë. Ja, do të thotë, o ma, fajtë për gjitha të lashe që të kom shkaktu. Ja, dhe kam e qënë da, restorant, në restorant mirë, bashkë, ta. Si të, mos u shqetëso fare, ma, se nuk është për ike. Pistoleta është për mua. Do shkoj në dhomën time, do vrasë vetën, do mbyllën nga brënda që mos të arrestojnë ty, do të bëjnë testin e barruti, do rezulton që pasë. Jo, shpi, time, bashkë! Gjo, po ta dija se kishe bërë këshu, s'kisha këta thanë. Kështë e fragmenti, fragmentet që kishim shkëputur. Të bashkë duke buzëqeshur gjatë kohës që shikoj veten tënde duke interpretuar. Është të mërshme, pa vetën. Sidomos në teatr, sepse teatri ka një ndjesi tjetër. Jeta aty është e gjallë, domethënë aktori e sjell afër publikut, dhe kur e shoh kështu xhirume për mua është, oh, duket mirë. Si ka qenë ky rol? Çfarë shtoi ndoshta në gjithë atë repertor tëndin edhe çfarë mund të themi për maman në këtë dramë? Është një rol vërtet shumë i bukur, nuk është i lehtë për ta realizuar, sepse brenda saj është një jetë para 2 orësh para se është një luftë e saj për jetën. Ashtu si çdo nën që bën luftë për fëmijën e vet, domethënë ka shumë emocione, të drejtë deri në gjysmën e procesit për mua ka qenë shumë e vështirë, sepse dilja nga prova duke qajt. Edhe derisa e lashi lirën pak anash, mande fillova me ndërtu rolin, është shumë tekst i ndjeshëm. Gjithashtu është shumë i bukur. Po e bukura e krejt kësaj është që edhe pse vdit flitet për vdekjen, realisht është një himn për jetën. Sepse gjatë kësaj kohë sa luhet shfaqja, kalon dhe jetohet një jetë e pajetuar. Sikur na kujton neve se si duhet ta jetojmë jetën dhe se sa e kotë është jeta nëse nuk jetohet në atë mënyrë. Kështu që në një mënyrë unë e marr shumë, është një kontrast që e sjell edhe shfaqja vet. Dhe ka qenë them një proces vërtet shumë i bukur. Edhe kam pas fat që kam pas vërtet fat madh që edhe më kanë ftuar. Dhe me thënë Metropoli Jonida, si misafire, sepse ishte hera parë për mu. Po të njëjtën kohë ishte një lloj zbulimi me kolegën time në skenë dhe me Emën, që e kisha përcjell karrierën e tyre, po asnjëherë nuk e kisha provu se si do të ishte loja ime me ta direkt në një shfaqje. Kështu që ishte, vërtet mund të them që ishte një proces jashtëzakonshëm. Ka inspiru shumë, vetë roli ka prek shumë zonat ertat mijat, zonat cilat ne si nëna shumë shpesh nuk duam as shkojmë e të shikojmë aty, por realisht hulumtimi i gjithë kësaj pjese ka qenë edhe emocional, por ka qenë edhe i bukur, krijues artistik në të njëjtën kohë. Të ka ndryshuar ky rol ty vetë personalisht? Sa ka ndikuar ky rol tek Iliria si mama? Ndikon çdo rol. Ka pasur? Është një proces i pa më hushëm se sa ndikojnë rolet të unë. Ne si aktor jemi shumë të gatshëm të japim vetën rolit, po të njëjtën kohë dhe roli lënë gjurmë të ne. Kështu që shumë shpesh, kur punojmë një rol, atë roli kryojnë nga vetë vetja, natyrisht. Dhe hulumtojt e vetja, shkojt ato zonat e erta që e përmenda. Do njerë nuk më pëlqenë shumë që ka shofa ty, po me gjitha të është e bukur që shumë shpesh ti nxjerrësh edhe para publikut edhe ndodhi ajo mrekullia që ne i shohim me bashkë zonat e errta dhe vazhdojmë tutje. Ndryshojnë rolet, po, edhe unë e di që do të kalojnë edhe një 3-4 muaj, 5 muaj që unë do ta kem një pjesë të thellmës rolin e fundit brenda vetës. Ndikon shumë shpesh roli më bën të kuptoj diçka për veten, më bën të kuptoj diçka për jetën, për njerëzit që më rrethojnë.
por gjithmonë në kuptim pozitiv. Nuk ka pas asnjëherë ndonjë indikim, ndonjë roli që të zgjojte unë diçka ndjenja të këqija në kuptimin asaj se si rezultat në komunikim pastaj me njerëz tjerë. Kështu që këtu e kom pa një kontrast shumë të madh me qenë se unë kam tri vajza dhe zonat e errta të mia kanë qenë në kuptimin se sa e lehtë është jeta për të jetuar edhe e komplikojnë shumë shpesh në vetë. Sa e thjesht është me thonë dashni, e sa shumë jep, e sa shumë mundesh me marrë. Me thonë, ajo dashuria pa kufizhme edhe pa kusht që ja jep fëmis, shumë shpesh mundet me qenë edhe negative. Se si prind nga dashuria, shumë shpesh mund t'jemi të dëmshëm për jetën e fëmis. Por, vjen mirë që zonat e erta kanë arë vetëm si lotë, sepse me gjitha të mendoj që këtë komunikim e kam arrit me disa role tjera të nënave për para. Kështu që nuk është në leksion shumë i vonë shumë duket. Bukur.